الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله Ona tash po e pika si Tani mas mirë, tani falni, tani kush do të falë të shtëpia? Mos lunesh. Ai pruj. Qyre na faleminer mas pari që ke marrë pjesë e po na viziton e po na sheh çfarë gjendje jemi. Katuni jonë nuk ka qashtu i qitur në poshtë, po zemra është pak e dobët, nuk e epë. Na për jashtë na kemi gjinë, si që dha shpi sigurisht i ka një, dy, mos ma shumë, mirë po na jemi plakë, tash neve sa s'tu na ngu kur kush, tritë fort nuk janë tu reagu me nga mas islamizmit, feja jonë kishe kemi zgjedhë për matë mirën, apo më duket po jesmi pak mrapa. Gjamia s'qysh jetu e po ati, ne kemi po më pak ma mëti, me pik, mu dherë dhuvari anena dhe anena në të në hongë, qështu jemi falë herë jashtë, herë mene, herë kapak, edhe ato kush po falmi 5-16 vetë ma shumë, jo. Tash me zërën asë në bimi kërkan, në gjami, as në udhe, as në hotel, as kërkun, kaj shkojnë vetë. Gjamia e jonë është e maru me bukur shumë kohë, po thonë që pej 38-ës, une kur ju mleqë atërët gati 80 vjetë, që kërë gjami i ka. Kanë bo rahmet haki, me të pia, me shokët, faleminер, jo prezore, tjerë diçka. Na kemi mujtë, do farë pakisa me i pakue, po dikush nuk ka deshte, dikush nuk ka pase, qashtu, jemi metë mrapa. Gjamia me dopta, po më duket në rreth Kamenisës ma largë s'ma shkoj. Se që kjo e jona nuk ka, a mirë me thonë që t'jallë ju, po shihet. Qeshtu, unë e ma shumë tybe nuk s'kisha pas qa me folë, një të eshtë që duhet mirë për krejt që ka i nevojit vakafit. Kubja nuk ka, kulmit nuk ka, që të hytë be ka pru një dashamiri dhe i kërësit e ka kun, nuk kemi në tre kur gjohë edhe islamizmi, feja islame e Kamenisës, nuk reagohen për Kamenis një gjilpon me dhonë. Tash për një mim, kush ka rahmet, kemi që më në animu. E kjo gjamia mo po doket, mo veç, kjo e ka, qysh me thonë, shartin, pi temelit me hek. E me njësë suko këto qera gjamia që pi kanë popli, po këtu të ka dojtë drejt, pa organizim, pa se di shka më thonë edhe une, s'ka, për jashta, me i tepi mo që më konë,
që shka u bo shkretin krejt e orzu me gore, me qysh me thonë s'ka me të korgjon, as mi jek që të bërlogas që ta si s'ka organizim mas pari. Plesia kanë maru trit fort dhe s'po kanë qef hajgare hesapi, e tash se dhja zveç që me thonë, mo gjamia, mo këtu pika, a i sot është fjellë tani grej, të pijat këtë që kalbe jënë myke, pi shivit e pi kur gjojzë. E faliminat një katonar që të dritare në i ka dhonë, po ato po do të dritaret e po do të qera që i bërcugje, ato fartë labinate që shë thonë, që shkasi, e është, që shme thonë, knasi e madhe me pas mujt me bo me remete, që vjen të pare të është hesapi, me pas mujt me bo pare ma gjallë, me dhonë pople, me dhonë kush ka mundësi, u konë mirë me rënu krejt, po që s'krejt, bile, që kubën e Crepi, krejt i thujmë Crepi është në për anekes. Tash, s'po dhja zves që ka me thonë anekes, edhe po doket, krejt s'ki ku hin këtu, a s'ki ku në borë që qëfar o borë, asu s'kemi, një bunare kemi pas, unë e mojnë men që 80 vjet i këmë bo, a i bunar ka pas uj, e pa të lirë një katonar, mirë, tash po thonë s'ka, albo që do të me pas uj, po me remeti matori ujt ju ka gjek, e qështu janë senet e janë katun Busava. Audhu billahi minash shejtanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet takojnë Zotit, atë madhërojmë për ti ndihmë e falë kërkojmë. Salavat e selam të dërgoj Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam. Familjes së tij të pastër, shokëve dhe të gjithë atyre të cilët e pasuan dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, motra, ju të cilët po na shikoni nëpërmjet kësaj kamere, nëpërmjet kësaj video. Po e shihni se në çfarë kushte jemi duke u falur. Jemi në kushte të rënda kjo xhami në fshatin Busavat. Xhamia jon është ndër xhamiat më të vjetra në qytetin e Kamenicës. Xhamia për herë të parë u ndërtua në 1889, kurse herën e dytë që u bë meremetimi i saj është në vitin 1966. Nga e vetë më nuk u investu asgjë në këtë xhami. Kërkojmë nga ju vëllezër të nderuar, motra të respektuara, që të na ndihmoni s'paku për një kulm. Me të vërtet, kulmi jemi në rrezik për jetë, ndoshta edhe nga kulmi. Pasi që dita pas ditës po bien qeremidet, tjegullat nga kulmi i xhamisë dhe kërkojmë nga ju që të na ndihmoni s'paku për ndërtimin e kulmit të ri të xhamisë. Kulmi i ri i xhamisë po kushton vetëm izolimi i saj diku 4.500 euro, kurse nga brenda rregullimi deri në 6.000 euro, me sa kemi bërë llogaritjen tonë para papje. Të nderuar vëllezër, motra të respektuar, neve kërkojmë nga ju që të na ndihmoni, edhe a doni që të keni në shtëpi në xhenet, atëherë investoni në shtëpitë e Allahut, ato janë xhamia. Të nderuar vëllezër dhe motra, xhamia e Busavatës është ndër xhamia që kur të falemi dimrit hin bora brenda, e kur jemi në kohën e vjeshtës shiu hin brenda. Ju tani po i shikoni disa pamje të xhamisë, të cilat me të vërtet janë shqetësuese për komunitetin musliman. A thu besimtarët musliman nuk kanë mundësi s'paku të japin nga pasuria e tyre diçka dhe të bohemi disa para dhe ta rregullojmë këtë kolon? Apo besimtarët e Busavatës çdo herë të ndjehen të rrezikuar për jetën e tyre që vinë në xhumo? Në të vërtetë në fshatin tonë falen vetëm xhumat, por këtë fshat nuk guxohet falet asnjë vakt tjetër. Kjo për shkak të rrezikut të kulmit dhe rrezikut të mafilit, pjesës së grave që na mësuan ne, ku falen gratë, ajo pjesë është nga drasat dhe ajo pjesë është në rrezik për të rrezuar. Kërkojmë nga ju për hir të Allahut që të na ndihmoni me kontributin e juaj. Numri im inshallah do jetë poshtë i shënuar dhe mund të më kontaktoni në çdo kohë, çdo kush,
me lejen e Zotit Gjelle Gjelalu dhe mund të kontriboni për xhamin tonë. Edhe një herë, ju lutem për hir të Allahut që të na ndihmoni, për hir të Allahut që të na ndihmoni për rregullimin e kulmit të xhamisë, e mos na rrezikohet jeta neve në xhamin tonë. Allahu ju shpërblet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatita e Allahut qofshin mbi gjithë juve. Edhe në prish diçka nuk ka kush ka bon problem. Pse ky më bëri i vakafit, pse kanë ka përthi hon, i ka përthi. Amet, ka marrë vullin. Jo. Dai Musa na festa, aí tipo protestou.